da che smetta, che ti dico. Zvogluva. Domani ga skaneri numur 3. To je će zina. Ili факултет да време и копията в сайт, да чеси, вред фотокопията в лети стоя. Дока и вендозен е рамбитетър, не шука лайно тъжени са пихи ни мара. Купер путен, ключи, миньолен, че ги вендозен е, është 3 pikë. Ku kemi thënë e, është 0 pikë dhe kusuri është minus 1. Kështu që për këtë arsye, shpallja e rezultateve do të bëhet shumë e këto kryqa që do të shkojnë. Korrigjimi mbaroi tani po rreshtoheni sipas pikëve. Cine të dhjetë një fitus nga 1020. Do të vazhdosh tani? Vetëm këtu ke kam bërë. 4 vjetë mësu anglisht. Po. Gëzuar. Atë sukses. Nuk e di mirë. Nuk e di mirë. Lumtur se kisha me shumë qejf këtë shkollë. Doja dhe vetëm këtu kisha hedhur. Po, vetëm këtu. Po kisha shumë shpresë që të fitoja. Fitoren.
Jo, më thënë të unë po konkuroja për shumë lartë, unë kërkoja vënd parë, dytë, po edhe vëndi që kam zënë. I 18 i dola, po së diskutohet që... Jo, vetëm të anglishtja.